Miri 2.0. Ça thot, ça thot? Miri 2.0. Prandaj erdhe këtu ti. Ça ka? Prandaj erdhe këtu ti. Po ti pse vin këtu? Pse jo? Jo, Pse jo? shok. A te bojnë atë skenën? Ku pre, A te bojnë? Un kam frikë ta shikoj. A te bojnë atë skenën, hajde. Zarf të zi. Ha? A te bojmë atë skenën? Miri 2.0. Unë 2.0? Po. Unë Miri 2.0? 2.0. Po pse çaj tu bo? Je tu flejt tamam ku ka flejt Miri vëlla. Je top. Je bash aty ku ka flejt Miri. Kash, E ke ndru komplet. Je tu bo lojën që ka bo Miri në fillim. Je tu e lujt Ti je lojën deri që ka bo të Miri në O, fillim. Mali. O njeri. O Mali. U kry ajo. Ka Deri marru të shtunën do krevati. mbrish. u U kry zhbë. ajo. E ke kuptuar këtë? U kry ajo, nuk E ke mush me kuptuar pas që është impaktin e zhbër. njëjtë që ka pas Miri me E ke krevat. kuptuar që Kom është pe pret zhbër me ardh. krevati? Kom pe pret me ardh. Asnjë. Kom pe pret. Do fle vetëm siç fleta mbrëm. Kom të kom pe pret Asnjë. ja bo atë Jo, Kristin. këto i mendon Male, ti. marrim ne atë Këto i krevatin mendon e ti. Dhe aty për sa i mendon ti i bën Po ti je, jo. kore, po je, kore, Ik merru andej Unë me e kom ça fol, bën e kur ça s'ke fol s'bën ti ti. për E atë. marrim ne atë Dhe krevatin mba aty situatat shumë. e tua mbi Okej? shpatulla. Këtë bëj ti. Kur s'ke fol ti, Ti kur e ke s'je i qef, aftë të unë bësh kom këtë fol, gjën, okej? si je i aftë të vish më Miri tregosh mua lojën, se ti 2.0. nuk di të bësh lojën Miri tënde. Si ja, Dy ti si mban ja të mbrosh situatën. familjen tënde më në atë Ti nuk- pikë. 2.0. Se të përmendi letrën e babait tënd ai aty. Edhe shkove pi në kokë. Edhe shkove kafe pi. Edhe shkove pi në kokë. Zje, zje, na Çfarë tregon ti qëndrimi situatën. mojte? Çfarë qëndrimi mojte? Bravo. Familjen time e mbaj Qëndrimi unë dhe e e mbroj unë me kockat e mia. E, Qëndrimi Ti Shko mbro s'ke- tënde Ti s'ke dhe as atë që kocka, po tenton të mbrosh të as malit. të Me mua shpirt, as i stop gjë deri s'di. këtu ti. Ti je Jo, pa jo, kocka. Moj qëndrim. Jo, Pa jo. pikën e Kush je kockës ti? je ti. Kjo është me Unë moj ty ta Ti je kam pa thënë se shtyll kush je. njerëz si ty që e Unë pa ty ta shtyll kam thënë se kurrizore. kush je. Ti Je je pa fresh të shtyll fundit. kurrizore. Miri, Me Ti ty je kam një kry punën. SpongeBob. Zero. Me ty kam kry Negativ. punën që kur kam marrë dhe ndore SpongeBob bisedën me negativ lotët. je ti. Me ty kam kry Je punën. një Po ti i di SpongeBob të negativ. gjitha dhe ti je profesor që i di të gjitha. Dhe me njeri që di të gjitha që s'di asgjë s'merrem. Ke maruti. Ke maruti. Miri 2.0. O o. O kujdes kokën, kujdes. SpongeBob Mos u merr me kujdesin tim SquarePants. ti. Kujdes, Hajde gjithmonë se SpongeBob. ku jam unë, po mba edhe pishtar. Kujdes o vëlla, Mba kujdes. Lere pishtarin. pishtarin tënd o dërba. Miri Mba pishtarin. 2.0 Ti mi. mbash shtyllë pishtarin. kurrizore Duke si luajtur pishtar. lojën që ka luajtur Mirin në ditët e Vetëm para. shtyllë Dalësh në kurrizore prajë. A mbaje. mendon? Do të dalësh në prajë. Mbaje shtyllën Do të tënde dalësh. Po të Miri 2.0? Se S'po di ku po del më. O vëlla, çai tu bo? Ai tu Po di di që që je tu e po lujt bën më. lojën e Mirit që Po ka lujt rikot. fillim. Po rikot. Kom pe pret me ardh. Po rikot. Kom pe pret. Jo, di ti atë Kom pe pret me ardh. Jo unë, unë s'po pres asnjë. Këto merri dhe Çfarë mbaj kjo lojë e dobt? për vete. Kjo është Merri lojë e dhe pas ato dhe dobët. Mbaj për vete këto gjëra. Kjo që po lojë thua. ka lujt Mirin në fillim. Cikterosu U nga këtu. kry ajo lojë, u kry ajo lojë. Porru, cikterosu. Hiq Je mu sysh. kopje, jo vetëm Hiq mu sysh. edicioneve të kalume, Hiq mu po edhe sysh. edicionit 5. Hiq mu sysh. Je të kopju Mirin Hiq mu sysh. lojën në fillim që e ka bo. U myte tu i Hiq kopju mu këtë sysh. edicionin, do Krisi. Hiq mu sysh. Edicionin e parë, edicionin e Krevatin e dytë, ngrita unë edicionin që e e tretë, çova kaq edicionin e larg. katërt, Dhe më edhe takon Mirin e të vitë edicionin e rri dy pestë net me krevat. Po i takon dhe mua të rri dy net këtu. Do kopjo dhe edicionin e Po, më takon 6. dhe Po don mua, me mo. provu fatin, mos Po, pishkon takon dhe mua një të rri muj dy net. sikur Mirit që i ka shku. Ha? Takon Ja, dhe ja mua të them rri unë dy që net. te krevati dhe ti Ti nuk të do flesh. ngacmon që nuk erdhe ta bësh përpara Vallai, meje ti të ulesh sot në te krevat. krevati nuk Jo, fle. mos kopjoj kështu, mos kopjoj kështu. Po ti ke lëviz të nga them krevati. unë Unë nuk kopjoj kështu. Të them Ti unë ke që te lëviz. krevati.